Și tutoare të cilët u pronuncuan para kamerave tona dhe ata të cilët nuk deshën të flasin para kamerave, por që biseduan me ne, thanë se ngritja e çmimeve, sidomos për festat e fundvitit, po paraqet problem për ta. Ata thanë se ngritja e çmimeve në këtë periudhë është bërë një traditë. Por krahas rritjes së çmimeve, për çka mendojnë se po i pasurojnë biznesmenët, ata thonë se po i shohin xhepat e tyre duke u dobësuar për çdo ditë. Pensionisti Qazim Aliaj, i cili thotë se e ka vërejtur ngritjen e çmimeve para festave të fundvitit, shprehet se çdo ditë del nëpër dyqane dhe po vëren se çmimet këtë vit janë ngritur më shumë se vitin e kaluar. Çmimet prej vrej kur ka festa, edhe se të mos në fund vitit, ka. Për çdo ditë dal, se banoj bregdilit, dal në për veçërbime, në për shqitore, se të tërgjost kom të tërpu. Edhe qytetari tjetër Medi Konjusha thosë se tashmë është bërë traditë që sidomos çmimet e pemëve dhe perimeve të ngriten për festat e fundvitit. Për të gjithë bashkëshortët, po të këta pushtetarët jo, se këta kuptohet që dihet që kanë çmime për të larta, paga të larta kanë, është çka problem. Çka jeni ju me profesion? Unë jam teknik. Edhe apo mund t'ja deni me kritikë? Po dej dikon, po mendimin e fëmijëve. Ndërsa Zekia Rexha nga Gjakova tha se me një pension është e pamundur të mbulohen shpenzimet që kërkohen për festat që po vijnë. Rriten shumë herë, po ma shumë fundi vitit, tash që janë festat, edhe ndikojnë shumë standartin e poplit. Popli është shumë gjendje të rëndë. S'kemi punësum kërkan me pension burrit. Disa nga rjetet e marketeve në Prishtinë nuk e kanë lejuar ekipin e kallzo.com për të xhiruar në mjediset e brendshme të tyre. Por një nga to ka muhuar të ketë pasur rritje çmimesh për festat e fundvitit. Ylka Mustafa, menaxhere marketingut në njërin nga marketet me rjet të shpërndarë në disa komuna të Kosovës, tha për kallzo.com se rjeti marketeve që ajo përfaqëson nuk ka bërë ngritje të çmimeve. Në përgjithësi nuk kemi ngritje çmimesh. Përkundrazi, ne kemi përgatitur oferta serioze për konsumatorët tonë të rregullt. Gjithashtu ne vazhdimisht kemi përgatitur oferta reale dhe kemi qëndruar besnik ndaj konsumatorëve tonë të rregullt.